ju që po uleni për herë të parë në një auditor, nuk keni ardhur rastësisht këtu. E keni fituar atë vend në universitetin tonë me notat e gjimnazit. Qysh sot, ju do të keni dy shtëpi, apartamentin dhe bibliotekën. Qysh sot në kodin tuaj gjenetik, do të hyjë shkenca. Qysh sot, ju quheni me emrin student. Ja dhe poezia ime për ju titullohet Studentët. Djemt alpin dhe vajzat mesdhetare me të njëjtin rington në për celulare, me duart që majnë fletoren e hollë ndajnë si Adami me Evën, një mollë, vishen si mas modës, me gustën e rrugës dhe s'kan as një lek në ditën e bursës, anglisht folës ekstra, pas një gabim dhe prap belbizojnë Shqip në provim, dashurojnë, por orët janë pakta për shkencën dijet e shpikur nata. Qeshin, por jo me recetën e migjenit, e kanë përsosur stilin e qeshurit, heshtin si dikur Adami me Evën, se gjysma e mollës ngjason veç me zemrën.